Për herë të parë, në vendin tonë, në qytetin e Pukës, po aplikohet aeroterapia që do thot fërmarje nga zjoj i bletës. Është pikërisht bletari njohur, njëherësh kreu i shoqatës e bletërritësve pukjan, Abdyl Arifaj, që aplikon këtë risi që ndihmon në shërimin e disa smundjeve për të patur kështu një jetë sa më të shëndetshme. Ajri në zjua është plot me lëndë natyrore si propolisi, mjalti, dylli, të gjitha këto si anti-inflamator, antibiotik e antioksidant natyror japin aroma tërhejse me ndikim pozitiv tek shëndeti i njeriu. Ndaj thuhet me të drejtë se zjoj i bletës është farmaci e natyrës. Për të parë nga afër këtë eksperiencë të re, shumë dobi prurëse për shëndetin, erdhe në pukë bletërritës e specialist nga shoqatat e bletareve të qyteteve e zonave të ndryshmet Shqipërisë, nga Kosova, Gjermania dhe Rumania. Pjesëmarrësit në këtë takim krijuan dhe shoqaten e apiterapisë shqiptare. Me pas, ata vizituan mjediset e aeroterapisë ngritur nga kreu i shoqatës e bletareve të Pukës, Abdyl Arifaj. Bleta ka shumë rezerva që njerëzit nuk i shfrytëzojnë dhe duhet të thellohen të shfrytëzojmë ato të mira që marrim nga bleta, të shfrytëzojmë gjitha produktet e bletës. Kjo është motoja dhe qëllimi i shoqatës apiterapisëve. Dhe njëkohësisht bëm atë themelimin e shoqatës apiterapia shqiptare. Sipas zëvendës kryetarit të bashkisë Puk Mustaf Kopani, ky takim solli shkëmbim eksperiencash efikase në përdorimin mjekësor të produkteve të bletës. Ne shkëmbim provojat në vazhdimësit gjatë tyre vide me fjallë që kemi pas. Por, ajo që ishte më kryesore e këti takimi, ishte themelimi i shoqatës apiterapia, ose mjekësia në fushën e bletarisë. Përdorimi i produkte të bletëve në mjekësinë humane. Leonor Alleshi, alergo, imunologe nga Gjakova, shprehet se aeroterapia ndihmon në shërimin e astmatikëve e personave me alergji të fërmarjes. Me këtë organizim briljant nga doktor Abdyl Arifaj, po ashtu në nismën për iniciativën e themelimit të shoqatës së apiterapistëve të Shqipërisë që nga ky moment në të ardhmen. Shërimet për smundje alergjike anafagjate, edhe të kushtueshme, edhe ka ona materiale dhe kohore. Kjo e kursen pacientin edhe nga koha, edhe nga shpenzimet. Pra, me një vaksinë e cila përmban hen bletë, mund të shërohen të gjitha alergjitë. Ndërsa doktor Thomas Gloger, specialist i bletarisë dhe drejtues i shoqatës së apiterapisë në Gjermani, përgëzoi pjesëmarrësit për aktivitetin e organizuar dhe njëherësh premtoi trajnime për bletarët tanë në Gjermani dhe mbështetje të vazhdueshme për zhvillimin e apiterapisë shqiptare. Për funksionimin normal të aeroterapisë për ta mbajtur të shëndetshëm shpërndarësin e ajrit të koshereve, bletari Abdyl Arifaj ka përzjellë koloni të forta bletësh. Kjo terapi po përdoret vetëm gjatë kohës së aktivitetit të kolonisë së bletëve dhe që përkon me sezonin kryesor të fluturimeve gjatë periudhës maj-shtator, ka ngjallur interes për qytetarët në kurimin me sukses të disa smundjeve.